Unë jam nejmë Farizi, jëmë baba i Arditë Fërizit. Qa ka ndodhë me Arditët? Me Arditin ndodhë që me datën 15 shtator 2015, patë më ardhë në shpi dhe boni drop semestrin që ishte studenti regullë në Malezi. Qëfar studenti ka qenë? Për qëka ka shku në Malezi? Ka studenti ka shku për shkencë kompjuterike. Edhe që ka ndohë tutje? Pse ka përfundua në Mburg? Mburg ka përfundu e kjo pikës pari po këthena që gjenda shëndetsore ti nuk ke mirë, edhe për kundra saj viti shkollor ke i pagun në tërsi. Kish halucinacione në kry. Me mjeku në ti personal, tu që Gjakov, i kishtë në Njakov, doktor Ilir Grezden, pa të mbiset dhe e njifte si pacient në 2013. Dhe i tregova që ataj po në digjën në kokë. Dhe i në tha, kjo është serioze dhe mirë është më ardë me vazhdu terapin këtu. Në si prind, vendosim zbashku me arditin që ajtë të këthehet në vendlindje dhe të vazhdo me terapi mjekësore dhe me tretman mjekësore, që i thojnë. Edhe? Dhe aty nuk e pam që mos kemi kontakt me Viber dhe atyre thëmë me siguri ka kalun zonën e në mesme, kur shifet e E, masi që të kalon, s'ka internet dhe deri kur të vjen të shpi. Kur nuk erdh, u shqetsu. Mas 48 orve, rrëth 50 orve, e morem një informat për policis që djali është ndalun për policis migracionit. Kaq, nuk kësh mundësi as avokat me që, se ligjet atjet nuk përparashifshin avokat. 28 dhe 29 dit. As një kontakt krejt izolun total, jo vish për djalin, por thuj se për të gjithë, kur të qoftë që ndalët. Dhe atë here, në, pas 9 dita, 10 dita, në dha mundësia, pas shumë i melave që i dërzum, në dha mundësia, mundësia mundë i gjuhë, rëtë një, një minut e gjuhës me tonë një telefon. Momenti kur ndi gjuhëm, ajë në tragoj, që unë jam mirë, gjaja që unë e këm qenë të luftu në Siri dhe Iraka, ku të dishë atë here ka që patë biseda dhe underprej. Që shë e pretë të tjo që të lejmë? Shumë të shukur e jemi, krejtë komplet familja. Pa, ka qenë djallin një luft njësit? Kur? Jo njësit, pas një sekundë, së në dëshmonë kërkur që djallin ka një sekundë, jo një minutë. Pse, jo jo vishë një minutë, por ato mu qu, ku mi di që fa shtete, direktiv, mi dhonë, ur dhe më shku me luftu, nuk shkonë. Ma për para hinë burkë se shkonë me luftu atje sot në media ndërkomtare, në emre i po. djali të ndë, arditit, ka dalë si dikosht që ka bashkëpunu me ISIS-in për me marrë informacione për ushtarët Amerikanë. A janë këtë të vërtjeta? Me atë dijen time që e kom, me atë dijen time, në është 19 vjeqarë. Vërtet ka talentin profesion të vetin, por a nuk mund të jetë numër një botënjor për mi haku të shtetet e bashkuar të marikës, mi e informacione kër ata ka një siguri nivelit botënjorë. Në një, në në dë. Aj, kur nuk është asë në simi si familje, Amerikës, lërga asaj, shqyqërë zotit që është Amerika edhe orë një ishin bot. Sepse demokracia okay, për të në bërën. A fo në herë për punë të sisit, për punë... Qëre, tashi, puna i sisit, gjithmonë është tem që lidzot e në media. Edhe gjithmonë debatot se ti lidzonë si anën pozitive dhe anën negative të media vë botë e drejtë e se cilet është me marë informacion, por nuk ka ka, nuk ka qenë njerë birë në që qe e qenë me luftu atje. Po, jo une, po asë kush s'ka mujtë në dy kohë për me deteru për shku atje. Po as kjo e une. ka bo punën, po Amerikanët po thonë që kjo e ka bo punën me kompjuter, s'ka pas nevoj me shku me luftu heqë. Mirë, dhe që tashi shi deri me djenë, me mërami o konë që u shku të luftu atje. Bisa ka pas të thanje që është në bukerën e Sadamit, 200 luftetarën brojnë, ku ta dishe, ku ta dishtë aty e në krejt shpërkullime të, të pasra dhe me sot dhe në mengjes. Sot dhe në mengjes dul lajmë krejt i ri. Që ka dul? Dul që gjaj që djali pas ka marrë informacione për sigurisë ma të lartë shtetëve bashkuar të Amerikës e shëbimit ushtarak që e kanë një sigurit nivellit bot njërë që për mu si prind është shumë e dyshim, shumë e lartë mendsh. A ka pas motiv djali me himi thë sigurinë kontoret të Amerikës, me i thuj pas vërdo. Nuk, nuk besoj, ndoshta si ri, gjdo siguri të në njeri me bo dishka. Dhe që një gjë a di, që këtu në Kosovë, ju thëjke, që sigurinë e serverave të Kosovës e keni shumë do, që i të interesun, më ardhë, me ju rritë sigurinë e serverave të juje, gratis, për në vendin e vetë, kur dush kemi gatë shë marë, në prezentime më, edhe tine. A ka thy di kujt, aja ka thy di kujt në servera në Kosovë, në e faqe, në e farminit. Sure, Qërë, të ashtë në e faqe që, që bojnë shumë kush i bojnë ato thymje, T'ashi niveli i sigurisë për shemë personale ose di kuj është maj ullët, mi për nivelli siguris i sigurisë i shteteve që kanë emën botënër, nuk është letë, ha? Ato duhet me pas një dje nivellit botënër, e une nuk besoj që ideali ime ka atë nivell. Se është tek student i vitit parë. Deri tash, deri tash, kanë, në Kosovë sa ka qenë djali, ka pas ndonjëherë probleme me policinë? Me... Ka pas probleme, ka pas edhe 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 ka pas probleme në moshën 15 vjeçare. e, e kanë akuzuar për do vepra që edhe diçka ka bëu dhe diçka s'ka bëu. Çka? Ka bëu çka s'ka bëu? Po çore, për një gazetë, një rast kur ka postu e lajme, atjere kanë dërhy atë mes publikoni lajme meshti, me shti me, me, me kryu përqarje fetare. Mes së shkruni keqë për muslimon, neske keqë për, për këtë kërshderët edhe me shtu me kriju përqarje. Nërë një këto si e në dëmë të shëshnisë jonë. Edhe kur ata nuk ra, kanë ragu, ka pas po ras që ju kanë ndërprej. e ka bluku faqin. faqin për një orë dy, dhe e se e ka thonë, ose ndërprej një këto lajme se shkojnë dëmë të shëshnisë tonë, ose une prap ju vazhdoj. Ku? Në që... Prishtinë të është nuk e di për cilin lajmë ka qenë. E, e, në qeveri tona, e i përmanë në serverat të qeveri së tonë, a i ka prejkë në herë Nuk besoj që i ka prejkë, vishë e di që më ka thonë që jënë sigurin e ty ka nivelli shumë të ullë dhe jemi gatë që më shku gratis, më ju ngritë sigurin e ty sepse kur shdojnë mund me hi në sigurinë e ty Dhe kjo vërtetu para jave, kur thanë që krejtë shënimet e, e, e qeverisë Kosovës dhe krejtë informacionet i kanë shtetet për rrët. Pa, ka Ke qen, informacioni. A ka qenë policia në herëte ju për këto punë, për këto pun, ndërhyllës që i ka bo? Po, policia ka qenë. Qëka i kanë marrë? E kanë marrë diqka, e kanë marrë kompjeteret? Kan mar? Pa i kanë marrë kompjeteret, pa problem, i kanë marrë kompjeteret, karat që i kanë këthu, i karat që i kanë atje, nuk nuk në rolle. Kur kanë ndodhë të? A dhe kjo kanë ndodhë, më shumë 15 vëqarët, a shimë lëgërët i 4 heki, sapi bjenë kjo, 2004. 12, 13, 2011 nuk pidi të ashtë me data sakta për ndryshjën. A e kanë shëshru djallin stacion, apo a e kanë këthyë? Po, kanë qënë stacion, kanë bo, kanë marrë, ka, ka raste që kanë majten, kanë marrë biseda dhe të pa prezencën e prindit, mande ka marrë biseda dhe prezencën e prindit, po flasë gjithmonë moshën e adolescencës. Momentin kur ka kalu moshën, pa kalu moshën e adolescencës, kjo asë një problem mo nuk ka pas rast. Që raste, no. për që kan kan po ka kanë qenë? Po qëre, ka pasë të të supozuara, të supozuara, gjaja që ka të një faqe të medjave elektronike, tjera, të ashtë për momentin nuk përmë kujtojët. Ashtu... Jo, Këtum, kjo, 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 kjo djali, djali ka talent, është në formën e si autodidakt, jo që ka njek në i shkolla në por autodidakt, dikush lind me një talent, edhe aj, për fat e pata talent, deshti me kultivu ose me ngrit nivel lart, një vend ma të lartë për hirë të shushni stonë këtu, apo edhe diku jashtë. Tu e pas për asysh të në kitë talent, a beson që ka mujtë edhe isisi me kontaktu? Nuk besaj, s'ka që është mëra isisi me ta. Më nëshme më të regu, që ka po pret tash? Tash që une po pres të më drejten të anë në kismet të shkoj në ambasadën e, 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 e Amerikës që është në Kosovë, dhe të takona me ta, të regu të regoj të vërtetën. A, Se gjali nuk është armiki, shtetë bashkumërët e sukur që si jemi na. Aqë ma pak, tënë me qenë, Kosova zgudën, barë në shqiptarit. Sepse në adim që liria ma ma dhe që ardhë arpi shtetë bashkumërët të Amerikës për Kosovë. Ne jemi dëshmitar të asajnë, di tjetër është që ofse të dikur tjetër, por ne adim të vërtetën. Amerika logaritët e miku i onë E vërtetë është. Dhe mu për atë, ne si familje ndrojmë për mëshku atje. Për shdo vit aplikojmë për green card komplet familja, por dhe me sot nuk në kara. Qka nëse në të arru? Më njerë shkojmë, më njerë shkojmë, pa problem hiq. Tonë jemi të shkollun, tonë më me, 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 me njerë me vazhdu me bizniset atjet, edhe me vazhdu jetën normalit.